Shumë vite më parë u dizajnua nga arkitekti kroat, por pak kam pasur mundësi të shohim planin e skicuar të bibliotekës kombëtare të arkitektit Andrija Mutnjakovic. Pikërisht të hënën, në fillimin e festivalit të arkitekturës u bë hapja ekspozitës ku paraqiten planet dhe fotografitë e këtij objekti. Organizatorët e ekspozitës tregojnë pse vendosen që me objektin e bibliotekës të fillohet festivali i arkitekturës. Me reaktualizu se, më thonë, çështjen e bibliotekës edhe nevojën për konservim. Për këtë objekt, i cili është edhe pjesë e trashëgimisë kulturore, fjalë të mira patën edhe mysafirët. Ky objekt është thesari Kosovës për shkak se kur e sheh objektin nga jashtë është një pamje interesante e Prishtinës dhe unë jam shumë i lumtur që gjendem këtu. E për dizajnin dhe vlerën e këtij objekti, disa fjali folje edhe drejtori i saj Fazli Gajraku. Unë kam kuptuar, të jemi sinqert, peshën time të përgjegjësisë për këtë objekt shumë më shumë se që kam ditur. Pas një trajnimi dhe prezantimit të planit në Londër, flisnin edhe për objektin e Bibliotekës Kombëtare të Kosovës, si të ishte objekti i vendit tyre për ta ruajtur. Përveç ekspozitës, gjatë festivalit të arkitekturës në Prishtinë, do të mbahen punëtori, debate, si dhe do të prezantohen libra që për tematikë kanë arkitekturën.